Dimri po afron. Njerëzit me status të rrezikuar social në këtë periudhë kanë nevojë për rroba dhe pajisje të tjera që do t'i ndihmonin ta kalojnë të ftohtin sa më lehtë. Në shumë qytete janë iniciuar nisma për grumbullimin e ushqimit, veshmbathjeve dhe mjeteve për anëvisëri. Mos hidh por dhuro. Ka nisur si grup Bamirës në rrjetin social Facebook dhe brenda një muaji ka arritur të grumbullojë dhe dhuroj veshmbathje për disa familje. Pika e grumbullimit të nismës Mos hidh por dhuro gjendet në afërsi të spitalit të Gostivarit. Ne i mbledhim veshmbathjet e atyre të cilët i kanë të tepërta në shtëpitë e tyre, që ti dhurojnë. Dhe ne i lusim ata të cilët të gjithë, të cilët kanë nevojë, që kanë nevojë për veshmbathjet të vinë këtu ose të na kontaktojnë në numrat e telefonit të cilët janë edhe në faqen e Facebookut, por edhe këtu në lokal. Iniciativë tjetër që bën grumbullimin e ushqimit dhe veshmbathjeve për skamnorët është edhe organizata Vepra të Vërteta Mirësie në Shkup. Si të shihni, këtu i grumbullojmë, i klasifikojmë dhe i dorëzojmë sipas nevojës nëpër familje. Këtu, në Karposh 3, për Baltinexit, sot, të dielën dhe të martën, qytetarët mund të vinë dhe dhurojnë nga ora 12 deri në orën 20. Të gjithë ata që duan të dhurojnë veshmbathje ose asortimente për nevoja shtëpiake, me organizatën Vepra të Vërteta Mirësie mund të kontaktojnë edhe nëpërmjet faqes së Facebookut. Këto nuk janë organizatat e vetme që ofrojnë ndihmë për familjet në nevojë. Personat që angazhohen në këto aktivitete janë qytetarë vullnetarë.